Shpërthim I fuqishëm në një banesë në periferi të kryeqytetit ka shkaktuar 2 të vdekur e 3 të lënduar. Policia nuk ka ende një version zyrtar për ngjarjen, por ka dyshime të forta se bëhet fjalë për vendosjen e një eksplozivi. Fundjava shënon një numër rekord pushuesish në plazhin e Durrësit. Infrastruktura e përmirësuar ka bërë që kjo pjesë e Borxhetit të mbipopullohet nga një numër I madh turistësh nga Kosova dhe Maqedonia. Kryeministri francez Nikolas Sarkozi ka bërë publik vendimin e qeverisë së tij për të nxjerrë në shitje 1700 prona shtetërore. Sipas Ministrit të Financave François, shitja e seteve do të ndihmojë në shlyerjen e borxheve dhe rritjen e investimeve. Slovenia dhe Ghana e kanë nisur me fitore aventurën e tyre në botrorin e Afrikës. Ato kanë mundur respektivisht Algjerin dhe Serbin, ndërsa në mbrëmje Gjermania përballet me Australinë për grupin D. Ka mbritur në çerek finale spektakli Akademia e Yjeve. Mbrëmja ka dhëruar emocione dhe rivalitet mes konkurrentëve. Në finalen e madhe do të mungojë Dafina, e cila humbi në përballjen me Gureltin. Mbrëma të nderuar teleshikues, ju uroj mirëseardhje në edicionin qendror të lajmeve në këtë të diel të 13 Qershorit për të njohur me zhvillimet kryesore që kanë shënjuar ditën, natyrisht mes informacioneve për këtë ditë pushimi, por edhe atyre për kampionatin botror të futbollit, por edhe ngjarjes si ajo kronikës me cilën do ta nisim që ka tronditur periferinë e kryeqytetit, ku nga një shpërthim kanë humbur jetën 2 persona dhe 3 të tjerë janë lënduar. Ngjarja ka ndodhur në Sauk, ende nuk ka një version zyrtar, por dyshimet e forta të çojnë në vendosjen e eksplozivit në shtëpinë e Xhabrahimit, një familje e cila jeton në këtë zonë. Detajet I sjell kronika. Një shpërthim I fuqishëm ka shkaktuar një tragjedi familjare në periferi të kryeqytetit. 2 persona kanë gjetur vdekjen e menjëhershme dhe 3 të tjerë kanë mbetur të plagosur rënd. Ngjarja ndodhi rreth orës 9:30 minuta të mëngjesit në zonën e Saukut të vjetër, ku si pasojë e shpërthimit në një banesë dykaçe, mbetën të vdekur kryefamiljari, Xhabrahimi, ndërsa viktima e dytë mësohet se është Luan Braja, një mik I familjes. 3 familjarë të tjerë, Fatbardha, Altini dhe Shpresa Xhabrahimi, kanë marrë plagë të rënda dhe janë shoqëruar për në spitalin ushtarak. Ende nuk ka të dhëna mbi gjendjen e tyre shëndetësore, ndërsa mësohet se djali I viktimës ka marrë djegje të shkallës së tretë. Për inspektimet në vend ngjarje kanë mbërritur dhe vetë-drejtori I Policisë së Tiranës Tonin Vocaj, me ekspertë të gjenios, por edhe zjarfikësve. Sipas dëshmive të banorëve, nga shpërthimi nuk pati zjarr, çka le të dyshohet për pistën e vënies së eksplozivit. Kjo dhe për shkak të trysnisë së fortë, e cila ka shkaktuar dëme të konsiderueshme rreth zonës. Ekspertë të policisë ende nuk kanë dalë një version zyrtar të ngjarjes, por pista e shpërthimit të bombulës së gazit është hedhur poshtë. Sa kaq, ekspertë të gjenios kanë bërë rrethimin e zonës, si dhe po analizojnë kampionet e marra nga vendi I ngjarjes. Euroklan, rubrika jone përjavshme, kësaj here bazohet tek nxitja që Bashkimi Evropian I ka dhënë Shqipërisë për kapërcimin e situatës politike, por edhe tek përmbajtja e dokumentit mbi të cilin ministrat e jashtëm do të diskutojnë të hënën në Luksemburg. Në këtë dokument që do të përbëjë edhe draft konkluzionet, përshëndetet kthimi I opozitës shqiptare në parlament. Ministrat e jashtëm do diskutojnë gjithashtu edhe për përpjekjet e Parlamentit Evropian dhe Komisionit Evropian për kapërcimin e ngërçit politik, të shprehura qartë edhe nga deklarata e komisionerit Stefan Füle, si dhe vullnetit për të hequr sa më shpejt vizat e fatshkurtra për qytetarët e Shqipërisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. Euroklan dalet gjithashtu edhe në ndryshimin e imazhit të Euleksit tek qytetarët e Kosovës. Një kronik të zgjeruar të përgatitur si gjithnjë nga Erisa Zykaj do ta ndiqni në rubrikën speciale menjëherë pas ciklës mbyllëse të këtij edicioni lajmesh. Ndërkohë, Partia Demokratike I ka cilësuar të turpshme deklaratat e Partisë Socialiste, që vetë kjo e fundit I cilësoi si të pamoralshme deklaratat cilat mbritën nga presidenti I Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, të papjekura në fakt lidhur me situatën politike të krijuar në Shqipëri. Vetë Laila Përnaska, deputete e kësaj force politike, ka deklaruar se mbështesin rekomandimet e ardhura nga ky institucion për tejkalimin e ngërçit të krijuar. Partia Socialiste dje, me I deklarat të turpshme, sulmoi presidentin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Ashtu siç është bërë qartë tashmë, në Partinë Socialiste janë kthyer reflekset e bllokmenëve, të cilët sulmojnë vazhdimisht institucionet
më të rëndësishme demokratike europiane. Ato i thon autoritetit më të lartë, presidentit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, i papjekur, sepse ai në mënyrë miqësore i kërkon Partisë Socialiste të drejtohet gjykatës kushtetuese. E quajnë i papjekur presidentin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, sepse është pikërisht Këshilli i Evropës që kërkon Edi Ramës të drejtohet Komisionit Venecias. Ne edhe një herë shprehim mbështetjen tonë të plotë për të gjithë dokumentat e Asamblesë Parlamentare, të Komitetit Presidencial, për deklaratën e Byros Parlamentare të Këshillit të Evropës. Ky është një institucion kyç që ka mbështetur dhe vazhdon ta mbështetë Shqipërinë dhe nuk pranon që askush të dalë mbi ligjin dhe mbi shtetin ligjor, siç kërkon në vazhdimsi të bëjë Edi Rama. Edhe me këtë akt të fundit, siç po veprojnë çdo ditë, Rama me bllokment të rinj kërkojnë bllokimin e integrimit europian të Shqipërisë. Fundjava ka shënuar një numër rekord pushuesish në plazhin e Durrësit. Mbetet një ndër preferuarit sepse edhe infrastruktura është më e rikonstruktuar, por edhe çmimet konkurruese kanë ofruar një numër të madh gati në nivelet e mbipopullimit me shqiptar nga Kosova dhe Maqedonia që kanë preferuar të kalojnë ditët e fundjavës në këtë plazh. Vapa përvëlluese e ditëve të fundit ka rritur ndjeshëm numrin e kosovarëve që vinë të kalojnë ditët e nxehta në plazhin e Durrësit, që sërish mbetet më i preferuari për pjesën më të madhe të vizitorëve. Garancia e lëvizjes dhe kushtet e pushimit janë ato që kosovarët kërkojnë, dhe për këtë ata kanë nisur ta mbipopullojnë të gjithë vijën bregdetare kryesisht gjatë fundjavës. Shumë bukur, mrekulli. Më mirë se çdo herë. E frekuentoni çdo vit? Po çdo vit. Çfarë ju tërheq? Përpara kemi frekuentuar Elçinin, ha? Po tani rruga na ka ndihmuar dhe vim në Durrës. Tani do të qëndrojmë 3 ditë, në gosh do të vim me familje prapë. Bukur shumë. Çfarë ju pëlqen më shumë? Plazha, objektet kishim bërë ndërtime të mira. Bukur shumë. Krahasim me herët e tjera të themi që ka më organizim dhe më pastërti. Sezoni turistik i këtij viti pritet të jetë më i suksesshëm gjatë viteve të fundit. Çmimet më të lira, mungesa e taksave ekstra, mungesa e vizës në kufi si dhe infrastruktura drejt përmirësimit në Shqipëri. Janë disa nga arsyet që së bashku me kushtet atraktive të Bregdetit të Adriatikut, tërheqin çdo ditë më shumë pushues nga Maqedonia e Kosova. Po, fort mirë. Unë jam konën në Ulqin, tash më nuk ndrojmë me Durrës. Do i kaloni pushimet verore këtu? Për çdo vjet. Era parë morë veç për çdo vjet do të vi këtu. Si ju duket fundjava këtu? Mirë shumë. Çdo fundjavë na vim këtu. Një 10 ditë do më qëndru, të kështu me kohë veç që e mirë është shumë. Shtimi i turistëve në plazhin e Durrësit ka si shkak kryesor përmirësimin e kushteve dhe çmimet konkurruese. Në krahasim me plazhet e vendeve të tjera, ai i Durrësit është më ekonomik. Mbipopullimi si pasojë e fluksit të madh të pushuesve që do të vizitojnë gjatë verës këtë pjesë të Bregdetit, do të shoqërohet me një sër masash nga policia, e cila ka hartuar dhe një plan për të garantuar një sezon turistik të sigurt dhe pa probleme. Ndërsa nga ana e saj, Bashkia e Durrësit ka marrë masa për pastrimin e plazhit, duke shtuar numrin e personelit me punonjës sezonal. Për çdo ditë, plazhi dhe bregu i Durrësit pastrohen nga mbeturinat, të cilat largohen me kamion, duke qenë sa më pranë kërkesave të turistëve, kryesisht atyre nga Kosova e Maqedonia. Nikolas Sarkozi, presidenti francez, ka bërë publik planin e qeverisë të tij për nxjerrjen në shitje të 1700 pronave shtetërore. Ministri i Financave François Baron menjëherë ka sqaruar se kjo bëhet me qëllim shlyerjen e borxheve dhe rritjen e investimeve. Kohë të vështira kërkojnë masa drastike kursimesh. Për këto janë të bindur francezët dhe jo vetëm, të cilët ka një borxh të jashtëm për 1.49 trilion eurosh. Qeveria franceze ka vendosur të shes 1700 prona shtetërore për të larë borxhin dhe pjesë e këtyre pronave janë kështjella dhe godina gjigande historike që janë cilësuar si të panevojshme dhe të papërshtatshme. Megjithatë, mes tyre është edhe Villa Haute Savoie në lumin e Gjenevës dhe një tjetër e vitit 1920 pranë kullës së Eiffel. Plani ambicioz i presidentit Nikolas Sarkozi u njoftua nga ministri i buxhetit François Baron, i cili tha se 20% e vlerës së nxjerrë nga shitja e këtyre pronave gjatë 3 viteve të ardhshme do të shkojë direkt për larjen e borxheve, ndërsa pjesa tjetër do të përdoret për investimet qeveritare. Shitja e pronave shtetërore gjatë këtyre 4 viteve të shkuara
i ka sjellë Parisit një përfitim prej 3 miliardë eurosh. Pas përjetimit emocioneve të ditës për ndeshjet e kampionatit botror të futbollit Afrike Jugut 2010 dhe përditësimit e informacionit lidhur me rezultatet dhe me bastet, rikthehemi të flasim për tjera zhvillime të ditës. Një ditë pas arrestimit të liderit të saj, lëvizja vendosjen në Kosovë ka shpërsuar tonet, duke deklaruar se ndaj aktivistëve është ushtruar dhunë. Madje janë paralajmëruar edhe protesta për lirimin e Albin Kurtit në ditën e fillimit të gjykimit të tij. Arrestimi i liderit e tyre shpërsoi deklaratat e vetëvendosjes të dielën. Në vend se policia të punoj për imponimin e vullnetit të popullit për sovranitet e integritet territorial, ajo është bërë vepër e grupeve kriminale të pushtetit, si dhe misioneve të huaja antikombëtare. Sipas kësaj lëvizje, dhunë më e madhe se ajo e së shtunës nuk është ushtruar kurrë ndaj aktivistëve. Ka qenë dhuna më e madhur e shprehur ndaj tyre deri më tani. Një ditë pas aksionit e policisë për arrestimin e Albin Kurtit, u bën publike edhe fotografitë e atyre që udhëheqën operacionin. E për krejt këto, sipas tyre, ekzistojnë përgjegjësit. Lëvizja vetëvendosje e mban për përgjegjës kreun e qeverisë Hashim Thaçi, udhëhecin e Uleksit vdekur dhe përfaqësuesin civil ndërkombëtar Peter Faith. Ndryshe vetëvendosje paralajmëroi demonstrat gjithpopullore kundër procesit gjyqësor ndaj liderit të tyre. Kjo do të mbahet me 21 qershor, ditën kur është parapar të rinis ky proces. Periudhë zgjedhjesh në Europë. Fillimisht do të jemi në Belgjik, atje ku nacionalistët flamand rezultojnë se kanë fituar zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Një fitore e cila ka siguruar mundësinë edhe për krijimin e qeverisë pasi diferenca është e dukshme. Aleanca e Flamande, udhëhequr nga Bardeweve, rezulton si forca më e madhe pas publikimit të rezultateve paraprake. Socialistët janë forca e dytë në vend dhe kryesojnë ndjeshëm në disa zona kundër liberalëve. Zgjedhjet e parakohshme në vend u bën të domosdoshme, pasi në prill qeveria e koalicionit u shpërbë për shkak të grindjes mes flamandëve që flasin holandishten dhe valonëve frankofon. Zgjedhje ka patur dhe në Slovaki, tashmë janë publikuar rezultatet paraprake, të cilat tregojnë bindshëm se partitë e qendrës së djathtë kanë fituar shumicën që u siguron atyre krijimin e koalicionit qeverisës, largimin e atij ekzistues dhe formimin e qeverisë së re. Sipas rezultateve, partia e Kryeministrit Robert Fico ka fituar 35% të votave, ose 63 nga 150 vendet e parlamentit, por tri partitë opozitare dhe ajo hungareze së bashku arrin shumicën prej 78 vendesh. Spektri djathtë ka premtuar të përmirësoj klimën e biznesit në Slovaki dhe të reduktoj deficitin buxhetor të qeverisë. Ndërkohë në Kirgistan situata vijon të tensionohet. Përleshjet janë shndruar në të dhunshme në qytetin Osh midis grupeve etnike dhe minoritetit uzbekistanas. Nga konfrontimet humbën jetën mbi 83 persona dhe mbi 1100 të tjerë u plagosën. Të rinj të maskuar kanë bërë shkrumbehi një pjesë të qytetit, i dyti për nga madhësia në vend. Megjithatë trazirat ushtrin edhe në qytetin tjetër të madh, Xhalalabad, edhe në fshatrat përreth ku grupe të dhunshme u kanë vënë zjarrin qëllimisht shtëpive dhe dyqaneve të uzbekistanasve. Mira prej tyre kanë marrë aratin drejt Republikës Fqinje. Qeveria e tranzicionit ka udhëzuar ushtrin që t'i vrasë shkaktarët e trazirave të krijuara. Mbrëm keni patur mundësin të përjetonit emocionet e çerek finales së Akademisë së Yjeve. Emocione, rivalitet, gara bëhet e fortë sepse po afrohemi drejt finales, e në të do të mungoj Dafina, pasi Mbrëm e ka humbur duelin e saj me Gureldin. Por një ndër çastet më interesante të Mbrëmjes ka qenë edhe mbërritja ambeta të romanit, balerinës së njohur shqiptare dhe e fituese një edicioni special të Amici. Tashmë gara e fortë dhe rivaliteti në Akademinë e Yjeve kanë arritur në fazat më të nxehta. Mbrëmja e dieshme në TV Klan ka shënuar çerek finalen e këtij spektakli, duke dhuruar emocione, sfida dhe shumë adrenalin. Rivalitet, dilema dhe ankth deri në fund të spektaklit për ata që ëndërrojnë të prekin finalen e këtij edicioni.
E nga rruga dhe ëndra për në finale, kësaj radhe ka hequr dorë pikërisht një nga këngëtaret më simpatike në shtëpi, Dafina. Pas përzgjedhjes nga skuadra blu, si e nominuar për t'u larguar nga akademia, asaj është dashur të përballet me Gureldin, i përzgjedhuri nga skuadra e bardhë. Me një sfidë emocionuese të mbushur me ngarkesa shpirtërore, dy konkurrentët kanë luftuar deri në sekondat e fundit të programit për të fituar zemrën teleshikuesve. E kanë qenë këta të fundit të cilët kanë vendosur për largimin e Dafinës, duke i dhënë mundësinë Gureldit të luftojë akoma për finalen. Raunde sfida të ngjeshura me këngë dhe koreografi me një nivel shumë të lartë vështirësie. Këngëtarët e akademisë kanë sjellë si artistë të mirëfillt në performancat e tyre live hite botërore, ndërkohë që balerinët kanë përballur më së miri një tango pasionante dhe një performancë latine me ritme elektrizuese. Por krahas sfidave dhe interpretimeve vërtet shumë profesionale, mbrëmja e djeshme e Akademisë së Yjeve ka dhuruar dhe emocione të tjera. E ftuara speciale e mbrëmjes ka qenë balerina e njohur Anbeta Toromani, e cila është përzgjedhur vitin e shkuar si super fituesja e kompeticionit të më të mirëve të edicionit special të Amici. Balerina e shquar veç komenteve profesionale që ka dhënë nga paneli jurist, ishte prezente dhe me një intervistë ku ka treguar për nostalgjinë e saj larg nga teatri, operas dhe baletit, për projektet e saj aktuale dhe pse jo, për dëshirën për të rikthyer në skenën shqiptare. Për mua fati është të takosh personat e duhur në rrugën e karrierës ose në rrugën e artit që ke marrë, që do të bësh. Dhe profesori është një nga personat, ky është fatim, nga personat e duhur që unë duhet të takoja në rrugën time. Ti të kemi punuar bashkë, po ti ke qenë drejtoreshe e teatrit, operas dhe balet në ato vite që unë kam bërë balerinën. Edhe ke qenë një nga personat që besove tek unë. Edhe unë të falenderoj për këtë se më dhe dorë pa interes. Numrat special kanë qenë një moment tjetër shumë interesant i mbrëmjes, një kolazh popullor i shoqëruar edhe me një koreografi i performuar nga këngëtarët dhe balerinët, ka ndezur skenën e Akademisë së Yjeve, ndërkohë që mjaft energji dhe vitalitet ka sjellë edhe kënga e performuar nga Kristi Popa me dy konkurrentët e kantos dhe grupin e fëmijëve. E lëm ëndrën e këtyre të rinjve që vijon derisa të mbrinë në finale. Ndërkohë flasim për një tjetër prodhim të televizionit Klan, histori me zhurmues, që sonte do të ndalet në vitin 1969, ku vendos për herë të parë aparati dializës. Jo vetëm një hapësirë e veçantë, do t'i dedikohet edhe persekutimit komunist ndaj kundërshtarëve më të spikatur të regjimit kaluar. Sonte në mbrëmje në histori me zhurmues do të ndalemi në disa personazhe që vijnë nga kronikat e vitit 1969. Në pavionet e ekspozitës së 25 vjetorit të çlirimit, në vitin 1969, një interes të veçantë pati për aparatin e dializës, i cili u prodhua për herë të parë në vendin tonë. Veshka e parë artificiale ishte fryti i punës së racionalizatorit të talentuar Elis Feizo, mekanik pranë spitalit, i cili realizoi më vonë edhe aparatin e urgjencës. Por puna e tij asnjëherë nuk mori vlerësimet maksimale dhe shihej me dyshim për shkak të dy motrave të tij të martuara në Itali, që në vitin 1946, me specialist italian të mbetur në Shqipëri që nga lufta. Gjorgji Kazanxhi është një tjetër mekanik i talentuar i kronikave të vitit 1969, punonjës në fabrikën e cigareve në Durrës. Nga një punishtë e vogël kur u krijua, ajo u kthye në një fabrikë moderne për kohën ku prodhoheshin mbi 40 lloje cigaresh dhe në vitin 1969 për herë të parë filloi edhe prodhimi i cigareve me filtr. 69-a ishte edhe viti kur u inaugurua dhe filloi nga puna një tjetër vepër e rëndësishme, Instituti i Higjienës dhe Epidemiologjisë në Tiranë. Nëpërmjet rrëfimit të farmacistit, profesorit Andrea Matua, do të njihemi me fillimet e punës në këtë institut, sukseset dhe vështirësitë si dhe me jetën e tij, që merr një kthesë të papritur pas fejesës me një nga mbesat e Petrit Dumës në vitin 1974
pas dënimit të grupit fuqis në ushtri. I ftuar për sonte është edhe Feridon Shake, i cili u nënshtrua një persekutimi të dyfisht. Pas humbjes së të atit në internim dhe përjashtimit nga shkolla, djali Rom mbetet rrugëve dhe pas një shpresë. E tillë do të mbetet jeta e tij për vite të tëra dhe vetëm pas fejesës me Ritën, vajzën e verbër nga Pogradeci, jeta e tij do të ndryshojë disi. Ishte kjo përmbajtja e emisionit të sotëm Histori me zhurmues. Por le të ndalemi në vijim në simbolikën e ditës, 13 Qershorit, dita e shëndohet, në kishën e Laçit si çdo vit janë mbledhur 10 mijëra besimtarë nga Shqipëria dhe diaspora. Unë juftoj të ndiq në vijim pamjet, por edhe rrëfimet e atyre që besojnë në mrekullitë e këtij vendi të shenjtë. Laçi është mbi populluar nga mijëra pelegrinë të cilët janë drejtuar për në kishën e shëndohet, e vendosur në kodrën mbi këtë qytet. Pelegrinazhi I përvitshëm ka kulmuar këtë të diel, ditën kushtuar shëndohet, me një ritual të përsëritur, ku ecja më këmbë drejt kodrës dhe ndezja e qirinjve janë të pashmangshme për besimtarët. Besimtarët deklarojnë se besojnë te ky vend I shenjtë, pasi nga të dhënat kjo kish ka fuqi shëruese. Lutjet e tyre kërkojnë në të shpëtim fizik dhe shpirtëror. Kena ardhë edhe kur në kanë gjua me hoje me shkopi, kena ardhë ditu e jena paraqit Zotit, që jena kanë të u bo sakat. Edhe të trupi jem, që jem kanë të u qërru sënsh. Këtu kam gjithë vetë dërman. A I banë mërkullishna, nej, se kanë erë njerës pa guj, e kanë shku me guj, kanë erë njerës pa sej, e kanë shku me sej. Kanë erë njerës smon parel, e kanë shku në kom veta. Lusë do më thënë të kemë do më thënë fëmijë të mirë, lusë do më thënë të mos e bjen jerim qafë. Për të lutur për njerëzit e mi, për dashurit e mi. Për mbarësi, për fatë, gjithë shka. Kjo festi ka fillimet e saj që pas vdekjes së Shën Antonit më 13 Qershor, rreth vitit 1250, ku sipas gojdhënave, për 13 të marta ka ndodhur disa mrekullira. Në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar është çelur ekspozita pranverart, në cilën marrin pjesë me punimet e tyre 63 piktorë dhe artistë të rinj. Rikthehet pas 38 vjetësh ekspozita pranverart, piktorë dhe skulptorë të gjithë brezave, shkollave dhe prirjeve artistike, patën rastin të ekspozojnë në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar punimet e tyre më të mira. Në këtë ekspozit morën pjesë 63 artistë të pikturës dhe skulpturës, ku nuk munguan as prurit e reja të fushës së artit pamor. Arti është si ajri, shprehet një kolegu ynë e mençur Llambi Blido. Nuk e ndan dot me kufi shtetëror apo ideologjik, duke I qëndruar besnik traditës tonë të bukur, shumë të pasur në pikturë dhe në skulpturë, sot kontributi ynë shkon drejt një manifestimi të ri shpirtëror dhe estetik. Në punimet e ekspozuara mbizotërojnë ngjyrat e ndezura dhe karakterit të veçanta të portretizuar në skulpturë. Kjo është një ekspozit shumë e bukur, jo vetëm për vetë faktin pranverart, por është një nga prekursorët e para që feston një përvjetor të saj. Ashtu si pranvera, vetë ekspozita ka një ndjesi ose të përcjell një ndjesi me shumë ngjyra, me shumë kolor. Gjë të veçantë ka pjesëmarrje në shumë autorëve nga mosha të ndryshme. Ajo çka është që më pëlqen më shumë janë ngjyrat potente që kanë trajtuar gjithë autorët, secili ka personalitet e vet, karakterin e vet në pikturë. Ekspozita pranverart do qëndrojë e hapur për publikun ardashës deri më datën 20 Qershor. Ky aktivitet është mundësuar falë mbështetjes së Ministrisë së Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve dhe Muzeut Historik Kombëtar. Do doja të vijoja me një njoftim të përditshmës Koha Jon, pasi në faqet e saj rikthehet suplementi Summertime. Çdo ditë e javës, lexuesit e së përditshmes së parë në Shqipëri kanë mundësi të argëtohen dhe jo vetëm. Në faqet e suplementit mund të gjeni gjithçka rreth shëndetit tuaj, këshillat më të fundit për temat më të prekshme nga të gjithë ne. Gjithashtu do të gjeni lajmet më të fundit nga jeta e vipave shqiptare dhe në botë. Në faqet e Summertime ju do të gjeni edhe rubrikën e përditshme Eros. Në numrin e nesërm ju do të gjeni 10 këshillat për një shëndet të mirë, e po ashtu zbuloni edhe 10 arsyet më të shpeshta që çojnë deri te shkatrimi I lidhjes. Në Summertime të së hënës, rubrika Eros ju sjell fakte
pse shumica e partnerëve nuk janë të lumtur në çift dhe jep argumentet pse femrat nuk e falin dot tradhtinë e mashkullit. Këto dhe shumë të tjera nisur në suplementin Summertime çdo ditë me gazetën Koha Jon për të bërë miku juaj në ditët e nxehta të verës. Si që bëre me dije edhe në krye të këtij edicioni lajmesh, Euroklan, në rubrika jone përjavshme, që përgatitet nga gazetarja dhe korespondenti Arise Zykaj, ndalet në nxitjen që Bashkimi Evropian ka dhënë për situatën politike në Shqipëri, por edhe në draft konkluzionin, mbi cilat do të bazohet diskutimi ministrave të jashtëm në takimin e së hënës në Luksemburg. Ndërkohë Komisioni Evropian dhe Parlamenti Evropian vijojnë të përshëndesin vendimin e opozitës shqiptare për të rikthyer në kuvend, nxisin kapërcimin e krizës politike, por edhe kanë vullnetin për vendosjen e lëvizjes së lirë të shqiptarëve në hapësirën Schengen me heqjen e vizave afatshkurtra. Gjithashtu, në këtë rubrik ju do të mund të mësoni dhe ndryshimin e imazhit të Uleksit në Kosovë në sytë e qytetarëve atje. Menjëherë pas siglës mbyllëse do ta mësoni të plotë rubrikën, ndërkohë ju kujtoj se për më shumë informacione nga vendi e nga bota ju mund klikoni në faqen tonë zyrtare në internet tvklan.al, aty ku na gjeni 24 orë live online në programacionet e televizionit tonë. Shikim të këndshëm, bashkë mirupafshim. Vjen më së fundmi nga Bashkimi Evropian për situatën politike në Shqipëri. Në draftin e konkluzioneve të përgatitur nga ambasadorët e përhershëm të Bashkimit Evropian, mbi të cilën ministrat e jashtëm të BE-s do të diskutojnë të hënën në Luksemburg, thuhet se përshëndetet fakti që opozita shqiptare është kthyer në Parlamentin shqiptar si dhe rifillimi i punimeve normale të këtij institucioni. It's a good plan for Europe, it's a good plan for the world economy. You'll understand that the details you've been given, I'm not going to go into that. Lidhur me ngërçin politik në vend, BE-ja nxit që të dyja palët që të gjenë një zgjidhje sa më shpejt për ta kapërcyer atë, duke thënë se ata do t'i rikthejnë situatës politike në vend në momentin që Komisioni Evropian do të ketë përgatitur opinionin për statusin e kandidatit. Për procesin e vizave, Bashkimi Evropian shpreh mbështetjen për heqjen sa më të shpejtë të tyre për qytetarët e Shqipërisë dhe Bosnjës, duke shpresuar se këto dy vende do të përmbushin 3 kushtet që mbeten në një kohë të shkurtër. Këtë e ka konfirmuar dhe komisioneri Stefan Füle, i cili ka bërë të ditur se Komisioni Evropian do dërgojë në mesin e muajit korrik misionin e ekspertëve për të kontrolluar nëse kushtet e mbetura janë plotësuar tërësisht. I'm glad that both countries have fulfilled most of the roadmap. Jam I kënaqur që Shqipëria dhe Bosnja kanë përmbushur pjesën ndërmuese të kritereve për vizat. Rekomandimi I Komisionit Evropian për regjimin e vizave është kushtëzues. Mbeten ende 2-3 kritere për të përmbushur nga këto dy vende, që s'po them se janë të vogla, por për mendimin tim janë të bëshme në një kohë të shkurtër. Grupi I ekspertëve të Komisionit Evropian mendohet se do të jetë I pranishëm në të dyja këto vende në korrik të këtij viti. Kështu që vendimi do të merret më pas. Which is to go to these two countries is very preliminary scheduled for Por duke folur me përfaqësuesit e vendeve anëtare dhe Parlamentit Evropian, kanë besimin se pasi grupi monitorues I ekspertëve do të konfirmojë se janë përmbushur të gjitha kushtet. Pra I gjithë udhërrëfyesi është implementuar në masën 100%. Askush nuk do të kërkojë të vonojë këtë çështje një orë apo një ditë më tepër. Is implemented, no one will be in favor of delaying this for extra hour or extra day.
We're working very hard helping the European Parliament and first of all the leaders of the two biggest political families. Ne po punojmë shumë për të ndihmuar të dy liderët e dy familjet më të mëdha të Parlamentit Evropian, për të krijuar kornizën e marrëveshjes, për të kapërcyer ngërçin politik në vend. I'm very hopeful that we find a solution if there is a will. Shpresoj që të gjejmë një zgjidhje për të gjetur një kompromis nga të dy palët, përpara se POE dhe Këshilli të marrin vendimin mbi heqjen e vizave. In European Parliament and European Council. Shpresoj që nuk do të na duhet të bezdisemi nga fakti se dikush mund të bëjë një lidhje midis politikës në një vend dhe vendimit për heqjen e vizave. By eventual linkage someone could make within the political situation in one country and the decision on visa-free regime. Me aksionet e fundit të kryera në fushën e luftës kundër korrupsionit dhe të krimit të organizuar, EULEX-i përcjell një imazh të ri te qytetarët e Kosovës, atë të krijimit të besimit te rendi dhe drejtësia, duke treguar se këto fenomene mund të luftohen edhe kur këto të fundit prekin nivelin e qeverisë. What we can see as a result, contrary, some bodies are explaining that it will destabilize everything, it will be some very hard and strong reactions and the government could be destabilized. Nothing happened. Në të kundërta asaj që mendoi për hetimet që kemi zhvilluar në nivel ministror, se ato do të destabilizonin çdo gjë, se do të kishte reagime të forta dhe se qeveria mund të vijë në rrezik, asgjë s'ndodhi. Kjo është një shenjë pjekurisë politike, pasi nuk është e lehtë për kryeministrin që të përballet me një situatë të tillë. Fakti që situata u zotrua tregon pjekuri politike. Bashkëpunimi midis policisë dhe drejtësisë është gjithnjë i vështirë. Ky nuk është skup. Në rastin e EULEX-it është edhe më e vështirë, pasi është një polici multinacionale me kualifikim të ndryshëm dhe me referenca të ndryshme. Përveç kësaj, në bazë të mandatit disa operacione kryhen vetëm nga EULEX-i dhe të tjera në bashkëpunim midis EULEX-it dhe policisë Kosovës. Por EULEX duhet të kujdeset gjithashtu edhe për luftën ndaj korrupsionit në gjirin e vet misionit, siç tregon rasti i trafikut të duhanit nga xhandarmët rumun. We return the question, do you know yourself a perfect organization without with 100% of perfection and so? A njihni ndonjë organizatë për kryer? Nuk mund të jemi kurrë të sigurt që organizata që përfaqësojmë të mos ketë bërë asnjë gabim, keqpërdorim ose edhe krim. Ajo që mund të them është që 16 xhandarët rumun u përjashtuan dhe u kthyen në vendin e tyre, ku janë në hetim. Nga ana jon po kryejmë hetime rreth përgjegjësisë që bie jo vetëm te xhandarët, por edhe te shefi i njësisë së tyre, për të marrë sanksione dhe treguar se nuk mund të tolerojmë akte të tilla në misionin ton. Euroklan mbaron këtu këtë javë. Mirupafshim javën e ardhshme për ngjarje të reja mbi Evropën dhe Ballkan.